Banorët e rrugës 5 Maj në Tiranë janë ngritur sërish në protest mbrëmjen e kësaj të hëne, duke bllokuar hyrjen e rrugës 5 Maj në Unazën e Vjetër në afërsi të medreses. Për pasojë është bllokuar dhe qarkullimi rrugor, duke krijuar trafik të rënduar. Forca të shumta policie shkuan në vendngjarje dhe u kërkuan banorëve që të largohen dhe të mos bllokojnë lëvizjen. Por, me sa duket, kërkesa e tyre ka rënë në vesh të shurdhër. Ndaj banorët vijuan protestën, madje duke u përplasur fizikisht me policinë. Ata janë shprehur se nuk u është dhënë asnjë lloj sqarimi apo zgjidhje nga bashkia dhe janë kundër mënyrës së trajtimit me kontratë të njëanshme. Më 19 janar, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ndërmori aksionin për prishjen e banesave në zonën e 5 Maj në Tiranë në kuadër të procesit të rindërtimit.